në qilin e partë të tokës, në kohën e sifirit. Edhe thot, helmin mustaghfiri fa adhfira leh. A ka kush që do të kthehet e unë të pranoj atë? A ka kush që pendohet dhe unë t'ja pranoj pendimin? A ka kush që do të bëhet pishman për atë jetë që e ka kalu dhe t'i kthehet rrugës Allahut dhe unë t'ja pranoj? Helmin da'i fa ujibe leh. A ka në jetë që lutet e unë lutjen t'ja pranoj? A ka në jetë të sëmur e që unë t'a shëroj? A ka në jetë të varfër e që unë t'a pasuroj? O ju rohë për t'Allahut, wallahi jenë dit të mëdhaja, por edhe jenë net edhe më të mëdhaja. Andaj, t'i shfizojmë të dit, o ju rohë për t'Allahut në gjerim. E këto net duke falë namazin e teravis, duke i bësë sejtë dhe Allahut azzogjel, pastaj edhe duke i bërë lutje ati në kohën e iftarit edhe në kohën e sifirit. Dira Allahut azzogjel është e qelët, e hapët. A i subhane vë tale dëzohet me ne. Andaj luteni Allahun, luteni Allahun, për të mirat e dunjas të juj dhe për të mirat e ahiretit tonë.